Beyoncé më ka kërkuar të drejta autoriale, pasi që... Qatë? Po, jo në fakt Beyoncé direkt normal, ajo nuk kuptohet, po... Ojti, Beyoncé, lajmë, Beyoncé kërkon drejta autoriale, ti lirishmë... Në fakt i kishte të drejta autoriale në YouTube, ku une një pik të këngë Sweet Dreams që e kisha kënduar, ishte aq identike sa Beyoncé, sa që nuk ma pranon të videon, edhe duesht të fshihet komplet emisioni i Jon për atë këngë. Edhe zdi si e menagjuan ato të teknikës që mere me internetin. Pa. Edhe mundëm që ta pojmë veç ta blokojmë vetëm një video ta saj ta postojmë, ose këshu diçka nuk e di si ishte. Po, na erdhën disa kërcënime, edhe sa erë që më mirësha të këndoj përshumë këngë të Beyoncé-s, me njerë më thëshin ato të IT-s, fjollat lutë, me dishtë pak të më këndoj pak më ndryshe, ose ndryshojnë dhe një pjesë, se prap dhe na vijë këto drejta të autoriali, për herën e dytë nuk kena vërejtje. Dhe të me njerë në heqin. Prektive tonë dhe për ledrit e Elvanës nuk ke patë kështë probleme. Jo.